U gëzuan shumë kur më e dashura i u kthye në shtëpi. Anita dhe Arber Ferati pas 8 ditësh e gjetën nënën e tyre Remzie Mustafën. Kjo e fundit besohet se gjatë kësaj kohë kishte qëndruar në bodrumin e një shtëpie. 59 vjeçaria nga Prishtina, e cila u shpallë e humbur nga familjarët e saj që nga 5 nëntori, u gjet jo larg banesës së saj në lagjën Bregu i Diellit. Ajo fillimisht ishte parë nga pronari i shtëpisë, i cili ishte kthyer nga Anglia. Ky fundi që nuk deshte të filmohet prona e tij, kishte lajmëruar policinë në orën 20:20 të së enjtës. Më pas, Mustafa kishte këngulur që vetë të shkoj në banesë, ku ishte takuar me fëmijën e saj, Bexhet Azemin. Edhe poshtë i shkon pak e stresuar, edhe i thashë se jam doqen, mos po të hon, thashë po ta afrojti të shtëpia, e kum afru, e kum thirr çikën e saj në telefon, i kom thonë dil merë mamin, thashë ki e para banesës. Për ngjarjen foli edhe motra e Remzies. Natën e djeshme është qetë rastisht, aja ka qenë e strehume, edhe si mas saj po thotë se ka, nuk ka ditë, dhe më thonë, as kur është ditë, as kur është natë. E vetë një anë gjë se është një gjami, dhe më thonë, përmi qatë shtëpinë ku gjetë motra, e vetë një gjë që a i kujtohet asaj, dhe më thonë, ka qenë e lidhën kur hoxha ka thira zonë, qatë za kanë të gjutë. Ke fundit thotë se motra e saj vuante nga depresioni dhe se edhe tani nuk është në gjendje të mirë. Është e lodhën, fizikisht, psikikisht, po na jemi të knaqen që ajo është gjallë. Për me ngranë, për fatë sajtë mirë ka pas ujë në atë ambient, ajo dhe si s'ka ngranë kur gjo, po fuqia Zotit ka njerë bënë dhe mrekullinën. E vajza e të gjeturës i falenderoj të gjitha ta që e ndimuan. Unë e du mi falenderu krejt qytetarët e Prishtinës, po edhe të Kosovës, jashta vende që gjithë që më kanë thirë në telefon, qoftë edhe më më dhonë dë një informat, po edhe më më vetë a jeni mirë edhe jenë lutë për neve. Ndërko, policia konfirmuan se të ejnëtën kishin marrë një telefonat e cila më pas e qojnë në gjetjen e të humburës.